Merim, përshëndetje. Si është kryer arrestimi i 10 personave? Kanë kundërshtuar ata? Në fakt i lirë i gjithë arrestimi, por edhe zbatimi i urdhër arresteve të lëshuar nga prokuria e posaçme SPAK, e cila ka drejtuar edhe hetimet përmes prokurorit Altin në Dumani për disa muaj, është ekzekutuar mëngjesin e sotëm, ku një pjesë të arrestuarve kanë rënë në prangat e policisë në ambientet e gjykatës së Krujës, ku ne aktualisht po raportojmë. Ka qenë një seancë gjyqësore ku i dënuari Sajmir Petani me 25 vite për vrasjen e Romeo Beqirit dhe i ekstraduar nga Italia vetëm pak muaj më parë, do të njihej sot me vendimin e kësaj gjykate, ku pritej lirimi i tij, ndonse akuza për cilën ai akuzohej apo vepra penale për cilën akuzohej ishte tepër e rëndë. Dhe në këto kushte, të paktën të pranishmit që kanë qenë në seancën gjyqësore, nuk kanë kundërshtuar urdhrin e SPAK, e cila do të ekzekutohej nga policia e shtetit për t'i ndaluar ato, ju kanë bindur duke vijuar dhe duke u bindur këtij urdhri dhe ndalimi. Vetëmi të paktën nga informacionet që ka Euronews Albania, i cili ka kundështuar në momentet e para arestimin, ka qenë avokati i të dënuarit Sajmir Petani, Aldo Tabaku, i cili duhet thënë se të paktën nga hetimet e SPAK rezulton në një rol tepër organizativ në të gjithë skemën e kriminale, të paktën që dyshon edhe prokuroria e posaçme. Merin, si vjen e jetë vepëndaria kriminale që gjyqtarja në bashkëpunim me personat e dyshuar zhvillonin për të liruar të dënuarit, me styre edhe emrat të shumë përfolur në fakt? Në fakt i lirë duhet thënë se gjyqtarja Enkeleda Hoxha është një emër i njohur për drejtësinë për shkak të vendimeve skandaloze, nëse mund t'i quanim, apo vendime të cilat kanë liruar tepër të dënuar me burgimet përjetshme nga qelitë e burgut, dhe kjo ka bërë edhe më shumë të bujë. Ka qenë pikërisht roli i kësaj gjyqtare si kyç në gjithë të skemën mashtrimi. Gjithçka niste që nga momenti që të dënuarit lidhni një kontratë apo një marrëveshje me mbrojtësin e tyre, përfaqësuesin e tyre ligjor, i cili duhet ishte me patjetër Aldo Tabaku, tashmë i arrestuar nga ana e policisë. Ky i fundit, për shkak edhe të marrëdhënies së mirë që kishte me gjyqtaren Engeleda Hoxha, fuste në skenë një tjetër person, gjithashtu të arrestuar, sekretaren e kësaj gjykate, gjykatës së Krujës, Emanuela Mallkoçi, e cila ndërhynte në shortin e gjykimit të këtij të dënuarve, pikërisht për t'i lënë në dorë çështjen gjyqtares Enkeleda Hoxha, dhe kundrejt shumave të parave të cilët dyshohen nga prokuria e posaçme që arrinin nga 6.000 deri në 12.000 euro, bëi mundur më pas lirimi, por edhe përpilimi dokumentacioneve që ka bënte të mundur edhe nxjerrjen nga qelia të personave të dënuar, ndonse veprat penale për cilën ato akuzoheshin ishin teje të rënda. Rasti i Sajmir Petanit është një rast i tillë ku në pranga kanë përfunduar edhe ekspertë të mjekësisë ligjore, pasi sipas prokurisë së posaçme kanë përpiluar dokumentacione të rreme, sikur Sajmir Petani vuan nga probleme të shëndetit mendor, por ky skem është përdorur edhe në lirimin e shumë personazheve të tjerë të njohur të botës së krimit, mes cilëve është edhe Endrit Dokle, i cili njihet si ishte numri 2 i bandës Durrësit, për cilën gjyqtarja Enkeleda Hoxha gjithashtu ka dhënë një rol mjaft me rëndësi duke e liruar këtë të fundit nga qelia, por jo vetë. Pas këti janë liruar edhe personajet të tjerë të njohur të botës krimi si Gent Tafili, cili akuzohet për ekzekutimin e një ish oficerit të policisë, por edhe lirimin e një personi i cili u ekzekutua në mbrëmjen e 11 qershorit në kryeqytet të Ekuran Billës, i akuzuar për vrasjen e Prel Markut në vitin 2006 në shtetet në mbretërinë e bashkuar. Omerin, falenderojmë për këtë informacionet, urej punë të mbarë.